Mi, zoti Gjekmarkaj, përpara se të shkojmë në reklama, pse i quani Bashën vazhdimisht aleat të pushtetit? Çfarë ju bën ta nuk i quajt aleat, unë thash me ndoshta, por mënyrën se si po qaset në publik ose në aksionin opozitar dhe kuptoj me logjikë që pushtetit i intereson që të ketë gjithmonë dikotomi, të ketë dy parti demokratike, të mbati gjallë konfliktin në parlament dhe në media dhe kohën ta zini me partinë demokratike, jo me qeverinë në këto trueza, siç ka ndodhur prej dy vitesh, apo shkojmë drejt zgjedhjeve duke u marrë ende me opozitën. Dhe në këtë kontekst është prevalon interesi personal. Nuk e përjashtoj që ka prevaluar tek Berisha, por tani tek Basha ku e ku po prevalon më tepër thjesht instinkti i tij për të mbijetuar në politikë me çdo kusht. Qoftë pra për këtë duke qenë kushem për dëmin, jo, e bën për vete. Ai e bën që kush është interesi Bashës se interesin e pushtetit e kuptoi që do të krijojë një përçarje të. Po ta përdorim me fjalë slengu, të jetë në piazë, të jetë në këto trueza si kryetari i PD-s, të jetë nesër deputet, të jetë duke parë, duke bërë, si vjen rrethana se çfarë sill. Për kaq vuan Basha. Çfarë sill Dekiku, e sill Sahati, çfarë nuk e sill Sahati, e sill Dekiku, nuk i diet le të jetë aty. Do thonë është. Për kaq vuan Basha pra. Po për kaq sa duket është diçka meskine, do të jetë mbijetoj ose të jetë kaq. Është për më tepër, nuk kam mbështetje për më shumë. Po luan për kaq. Por dëmi ndërkohë e bën. Por nuk përjashtoj që nuk jam ekskluzivist. As përjashtohet Basha, as kush tjetër, se Basha është partneri deputeti i Partisë Demokratike dhe kolegët e tjerë që janë me të po kaq. Prandaj po flas dhe po them që është nevoja një federimi të forcave të opozitës në mënyrë që as kush mos përjashtohet. Dhe pastaj nëse kjo refuzohet, pjesa e Bashës e refuzon të si ofertë, si ftesë, le të themi në përgjithësi nga opozita, atëherë i bie që automatikisht është futur në sjetullin e pushtetit. Mirë, një pyetje kam, ju e kishit kuptuar më herët që gjithë këtë lojë Basha e bën për interesa meskine siç quajtët ju pra që të qëndrojnë në piazë, të qëndrojnë në politikë? Jo, nuk e kam menduar për momentin kur u rikthy dhe mënyra se si u rikthy, ndërkohë që kishte premtuar që nuk do rikthehej, po sigurisht që për kaq po e bën, për çfarë tjetër? Që tjetë Skënderbeu i dytë shpëtoi Shqipërinë. E beson ti? E beson ju, se beson askush. Më këndin dhe se e beson Erli. Se beson Qo, Erli. Raportin çdo politikan, se unë prire mos në këtë krizë se po kalon, se është patjetër një krizë e madhe po kalon opozita, Partia Demokratike, prire do të jemi drejt me të dy palët, po them kështu, aty ka më sa duket edhe më shumë palë, po me dy palët kryesore. Sigurisht që Basha bëri një